Asta zic, Jane, ja. Jo, është një kontratë para prake që më vinë mua ma qojnë këtu si pas informacion, a, që dhe kanë parë dhe para divorcit është bërë një kontratë, po, princi jep një banes 280 metrë katëror dhe një dyqan, ku vlera shkon 3.5 milion euro dhe 200 mil euro kesh. Po, kjo është, po, kjo është marveshja, si pas burimi që më shkruajnë mua. Të pra, thashe të e shkën me marveshja. Jo, jo, është marveshja për para kjo. Po, jo, tani. Para divorcit është bërë një kontratë. Është para sherit, apo pas sherit? Para divorcit. Po divorci është para divorci nuk është bërë, burr. Ilias. Po mi pra është bër, pra në ço kush është bër? Është si kontrat para martesës. Atëherë është bër para këtij sherri që ndodhi këtë javë? Para, kjo? Para. Është e sigurt? Po. Po pas sherri ndryshon gjëra, burr. Princesa do thotë nuk më duhet në parlamentin 280 metra, do rri këtu në vil. Po godin, është si që shkulla. O gulla, pse nuk është kshu? Ti pas sherri gjëra ndryshojnë? Ndryshojnë, ndryshojnë. Po, je dakord me mua, Ilias? Ndryshon negociata, që kupton? Shiko Çani. Do rritet pazari. Shiko Çani, zakonisht sepse. Ore se ne qeshim, po kjo është dramë e madhe. Nuk ka, nuk të bëj. Jo, është akoma më dramë që kjo ne diskutojmë këtë gjë me 8 mars, e kupton se. Bravo gullaj, bravo, bravo. Atë festa e Elias ti thon sa gjuna. Dijo, o ti, më gjuna tani, mos bëndë kështu tani. Le tani. Ka mos e një divorce, nuk është divorce, si gjithë bën divorce, po tani mos e se shoh në Facebook. Ku diun që ça fillon ti çajin tani ishte bën një pozicion i japan në mbështetje Elias Amano bu kush është ai Elias Amano? Po janë të mbroj solidaritet. Elias e kemi apo? Solidaritetet femërore, dakor. Po më po se e bën se nuk është era ira ira, sikur nuk është qëllo e prisi ora dëgjoj bën një pyetje on. Jo Amano të lutem. Jo jo, po kjo është e fundit tani u kujtova valla. Se po dëgjoja gjithë këto komentet valla dhe po shifja. Ure tani prisi ka dalë keq e ka rrafur Elias dhe ai shkëdi ai shkëdi ka qenë kështu mos ka dalë keq në shifje. Po çat bodë po ta rrifte Elias do e fusnim burg. Kështu që më mirë që rrau Elias. Ore në Shqipëri të marrin për të marrin për keq thon valla. Po ç't bëj ai ai në Shqipëri e imagjinoj princin në kal me shpatë. Jo vetëm ashtu, jo. Një mbashkull që e rrep gruaja në Shqipëri valla, i mashkull është i paraqykuar. Ti tani pret që thon ikën nuk po e rrifte mo tani dhe çani dhe. Mos e nuk po e rrifte. Ai sa që lloj ti pret tani që princi të sillet me gjëmën si nga burreli çkoj të marrë kallash. Ore nuk presum, nuk presum. Po them, po them si e gjykoni ju. Ai u sol si europian si ç'është më, u sol si. Çiko, un nuk e njoh lekën, nuk është se kam por nga. Ai duket shumë i fishëm, i sjellshëm, duket shumë i sjellshëm. Po dhe po them ai e njohën as zotni djalë domethënë, është djalë i mirë domethënë. Po edhe Eli është vetë shumë e mirë mëlla. Që do të edhe të thash për unë ka pasur se ta aksere po nuk e ashtu po. Po e di mëlla se nuk ka pasur emision Eli as sa herë më. Engel si thoshte martesa është atje ku është dashuria, jo ku janë letrat. Kështu që. Po këta me dashuri janë njohur mëlla. Janë jam martuar. O kullaj, po, me si janë martuar? Po me dashuri. Se unë s'kam ftuar asnjëherë. Ka pasur një ofertë, ka pasur një ofertë se këta ma ka thënë Murat Basha që para Elias ta kanë pas ofertë që të bëjë një krushim me familjen Ebrahim Rugovës, me vajzën Ebrahim Rugovës. Kush? Leka. Po? Por ka qenë marrëdhënie dashurisë me Elian që mos ja fut kot. Po ishte e bukur shumë. Po ti ishte me kë? Po me kë? Me vajzën me kë nga Ebrahim? Me vajzën me Teutën. Po s'mos sa vjeç është Teuta më kur? Shë madhe Teuta është ka qenë deputet është. Po si do martoi Leka ky princi Leka me Teutën? Po në atë kohë kur ishte për ka pas një. Po prapë është më i ri pra princi Leka, shumë i ri në moshë. Jo, jo, është më e vogël Teuta se. Je i sigurt apo? Po jam i sigurt se. Po sa vjeç është princi Okulla? Princi është 40 vjeç, 40 sa vjeç është? Jo, ka kalu 40 duhet i ketë kaluar besoj. Sa ishte edhe pushtimin duket shumë shumë fëminor kështu në fytyrë. Ai ka hartu, ka qenë djalëri atë, ka qenë. Po më ju jeni dakord re, ti e pro apo kundër që ai ta filmonte tani, sepse edhe ky është debat i madh këtu ashtu. Pastaj mbante celularin, u tha se kishte celularin të fshehur atë kamerën. Ai mbante celularin të dora më i shkreti më burr. Mbante celularin të dora kështu, ajo qëllonte këtu nëpër shpatullë nëpër gjoks, bam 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 nga nerva dhe ajo se njerëzore është. Ai e mbante kështu dhe prandaj lëviste, u thash, një moment thash ky ka vajt me kamera të fshehur. Që ta ketë provë për gjyq, që ja, shikoni, ka kap dhe babain e Elias që ai doli me një gjë, ai me një dru, se ç'ishte ai një gjë, e rëndë ishte ajo. Babai Elias se zbriste shkallët, nuk u paqë ta qellonte, mbasi ka dalë për mbrojtje vajzës dhe çdo baba do e mbronte fatikisht. Po nuk e kuptoj pse, sepse nuk ishte agresiv, kishte shkoj takonte vajzën. Pra, është një histori kjo, kullaçi. Unë mendoj që do ketë pas sherrë të tjera përpara. Ne kemi parë vetëm episodin e fundit të këtij sherrri. Po pra. Që del nga telefoni i Lekës, po. I Lekës me sa duket. Leka pastaj i thotë që nxori, unë se kam nxjerrë ato çova në polici, policia rasti prokuroris, prokuroria tha jo, e ka nxjerrë policia, e kupton çfarë bëhet apo jo valla. Po tani pyeti arsa sa shitur kjo video. Nuk është herë e parë, nuk është herë e parë që ndodhin gjëra të tilla, domethënë. Jo, jo, po më që ndodhte familja e mbretit më burrë, po atë mbretëror se as do merresh. Çështja është që në çdo vend tjetër të Evropës, nëse do ndodhte një skandal i tillë me familjen mbretërore, njerëzit do kënaqeshin, do komentohen, do dilte në përfaqjet e para etj.
Po do quhej gjëra që ndodhin se gjithmonë ka kështu. Edhe këtu Apple ndodh ka 3 ditë. 42 vjeç është princi, më thon çan. Kurse se ka mesazhe pafund sot që kurse kurse këtu kurse këtu tek ne, këtu tek ne e shohim si një gjë të madhe, por realisht është një gjë normale, kupton? Normale fare është. Un bile se me siguri do ta marrin, po un bëra timen, nga që Elia ne njoh, se edhe princi ka një përshëndetje, Elia ne njoh për vitesh edhe tani, kemi pir kafe, kemi pir bira verde te Noeli atje me aktorët dikur. Në kote Arta, kur ishte Noeli, te kafja Noeli, te kërpësisht te Maja, te Miri, te Maja, atje vinte dhe Elia, atje knaqe ishin lo, lo bile një qifti le zeshëm shumë, vinte dhe princi, atje princi ikte para, Elia rinte me ne, atje bënde lo, lo, se se pas shfaqeve, kërpësisht, një atmosferë shumë e bukur. Qo mesaj dhe i thash, o Elia, mos do të vish, i thash, në emision, tek për tek dhe dy, i thash, që se ashtu. Më thamë, Maria nuk mund, më thave, më dërgoj një përqafim, do më thënë, ajo është keq. Po sigurisht që ajo është keq, është siklet, aq më tepër me një fëmijë në mes, normal që është një gjë shumë e ngarkuar. Si ta ndihmojmë Markulla? Duke folur apo duke qepur gojën? Duke i hedhur ujë zjarrit, jo duke hedhur drusit. Ujë zjarrit, po edhe ujë zjarrit merr më shumë zjarr Markulla. Jo fiket. Ata ndihmojnë çani. Po çfarë do të hedhësh që të marrim shumë zjarr? Benzinë. Ah, po ti po hedhim benzinë. Benzinë apo se ngatrova. Të gjithë këta që quajnë me zogu trastar, ka shitur Shqipërinë, ka marrë fajrin etj. Të gjithë ata janë duke hedhë benzinë. Po ne sot po hedhim ujë. Ne sot po mundohemi të hedhim ujë, po flasim për të dyja fat. Ne duhet t'i lëmë ata. Po bëjmë apel që të kenë marrveshje, ta zgjidhin këtë punë. Ti japi njerëzit, çon njerëzit që të paktën familja mbretërore nuk ka ikur për lesh të. Kjo është pjesa pozitive dhe bonaçe. Ta ruajmë familjen mbretërore. Tani dëgjoj, le të ndajmë rolet. Kjo është pjesa bonaçe nga ana jote. Elvis, mund të vazhdosh bësh pak cinikun, të lutem. Se mund të jeni të dy bonaço. E themi tani bonaço. Në çfarë kuptimi? Në kuptimin që si the pak më parë, si ta ndihmojmë? Si ta ndihmojmë pra? Jo, unë ndihmoj, unë mendoj që në këtë rast ndihmoj duke i lënë në intimitetin e tyre, në privatsinë e tyre. Si të mos flasim fare? Do të thënë kjo që ka bërë media që ka një interes publik tani ti më thua po çan mesazhe. Jo, jo, sigurisht që ka interes. Si ta bëjmë atë? Atëre stop, të ta hedh poshtë tezën. Ma jis, me që e politolog. Dakor. Jo, po kjo është showbiz, nuk është politologi. Po ne tani po bëjmë politikë. Familja mbretërore po është politologi. Po atë po bëjmë. Po pra. Tani një sekond, dhe Kulla është dëshmitar. E di ti që para 10 a 11 vjetësh se ata kanë 10 vjet martuar. Është bërë një super dasëm në Shqipëri? Po kanë ardhur 28 familje mbretërore. 23. 23, po. Bukur. Tani, e di ti që media atëre u çaj gjitha me ditë të tëra valla? Po. Tani do jemi hipokrit. Pse kur martohen njerëzit Ka shumë reklam. Jo, nuk është fenomen shqiptar. More, në Britaninë e Madhe bëjnë namin tabloid me historinë e princit, me Harry, me atë pra, tjetër. Pra, si mund ta ndihmojmë këtë pyetje ime për t'rëguar unë tani konstruktiv? Janë çështje intime, çan. Dhe çështjet intime i din vetëm njerëzit se çan ndjejnë për brenda. Dhe nuk këshillon. Ore, a duhet të hyj këtu një psikoterapeut, një kështu, një Amër, çan, këtu ka hyr parja, thoshte Fadil Hasa i shkret, dhe nuk ndon më darja. Ata tani këta njerëz i ulën. Janë çan, unë zakonisht kur miqtë mi kanë çështje emocionale, ndjenjash, ndarjesh, lidhjesh, kam shumë të vështirë të këshilloj. Jeni larg më mirë, sepse çdo këshill mund të bëj. Jo, çdo këshill, ajo është një zgjedhje emocionale. Ore, njeriu në çështje emocionale nuk do harroni se do veproj si pastarsyeshëm. Ata do veprojnë emocionalisht. Deri kur? Nuk e di, deri fund. Derisa mos të kenë ndjenja për njëri tjetrin, apo mlefe, qoftë mlefe, qoftë dashuri. Kështu që është e kotë i japësh një këshill racionale një njeriu që përjeton një moment emocional. Njerëzit priren të veprojnë si pas emocioneve në këto raste, jo si pas arsyes. Se po të ishte pas arsyes, nuk do përfundonin në atë grindje ashtu. Tani ti thua ata janë të dy pra niveli dhimbjes. Po sigurisht, janë të dy unë mendoj që të dy janë keq. Edhe ne duhet të tregojmë solidaritet me të dy. Por patjetër ata po bëjnë, ata po bëjnë. Sepse dhe për princin nuk është e lehtë që të dalin nga ato pamje, sepse sigurisht rrezon reputacionin e tij të familjes së tij, por edhe për gruan që është më sensibile dhe që po përjeton një ndarje nuk është e lehtë. Kështu që ne duhet të zgjedhim që të jemi solidar. Dhe kështu mund të duhet të rregojmë solidaritet dhe mos të merremi me kritika kush e pati fajin, kush e ka fajin. Ti përmendë Dasmën. Dasmë kishte shumë vëmendje dhe ashtu ka qenë. Dasma tonë bën me atë të famshëm me Darjen. Po. Edhe ka pas Fadil Hasa i ndjer, aktori Durrësit ka pas një frazë shumë bukur. Çfarë thoshte? Aty ku ka hyrë parja nuk ndon më Darja. Ktu problemi është që kanë hyrë lekët mes, kanë hyrë pronat, kanë hyrë këto diskutime dhe prandaj sherri është me sa di unë, princi ka siguruar të gjithë mirëqenien ekonomike gruas në përmjet kontratat. E ka arritur të marveshje. Ja ta shojmë i shalë ka mbritur të marveshje, se po e ka mbritur të marveshje, gjëra do zbuten, në më thëmë. Tani nuk mund të duhet ja siguroj. Tani për të qënë, me që jemi sot njërës kaq pozitiv dhe jemi në kuptimin pozitiv në mbarvajtjen e aksaj, pra të unën samëshe,
nuk e di pse e them të se nuk është shumë tipin tim, por çon sika. Unë nuk mund të ri dot, sepse ju e haroni dhe s'keni faj se ju jeni në pozicion komod, po unë që drejtoj emisionin, mund të ri dot pa pasur një mendim, pa pa menduar për një çast dhe për një personazh të tretë, e cila gjithashtu është duke vuajtur në formën e vet. Fëmia. Jo, se fëmia është 3 vjeç, dhe unë besoj që fëmia 3 vjeç nuk di, nuk kupton asgjë dhe është larg se larg jo, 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 ke, si nuk di, nuk. Një sekondë, është çështë tjetër kjo. Dhe në moshën 5 vjeç nuk bën mund asgjë njeriu tani dhe kjo është shkencërisht. Freudi thoshte njeriu është ai që është deri në 3 vjeç. Okej, pa nuk është bërë 3 vjeç akoma vajza Elia, tani edhe prit një sekond. Tani Elias, pyetja ime ishte kjo, vla. Nuk mund të ri pa menduar për një person të tretë. Për atë gocën. Po fotografe. Se mund ta lëmë ne atë si si jetime, a nuk është jetime? Ajo tashmë që ne flasim prej kohësh, është në lidhje të fortë me princin. Jan par foto, jan par që kanë ikur jashtë, ka postuar vetë princi foto me atë vajzë. Ajo është një vajzë simpatike, nuk e njoh fare kush është. Tani, ajo a është duke vuajtur kullah apo jo? Sipas teje. Tani do na bësh edhe ekspertë dashurisë në ti tani. Jo, jo, a është duke vuajtur në kuptimin, ore, të ngjarjes, më të ngjarjes, kjo është ngjarje publike tashmë. Ne nuk po futemi në krevat, më nuk na intereson. Sigurisht. Ngjarje, ajo është duke pra kullah. Një moment saktuar, e di që nuk je ekspert, po as unë si jam ekspert. Ne thjesht po bëjmë bisedë për çefin tonë, nuk është se po gjejmë të vërtet. Pyetja ime është kjo. Ajo vajza i bashkuar, është më shumë e gëzuar që kjo ndodhi dhe më në fund do jetë princesha pas divorcit? Se kjo është pyetja. Ka dy aspekte. Apo ajo është dëshpëruar, është i vjen keq për princin. Aspekt, është dashuria është egoiste. Është aspekt, prit, është aspekti njerëzor ku sigurisht ajo ndjen veten në këtë vorbull dhe nuk e ndjen veten rehat. Aha. Por ka dhe aspektin tjetër që është ky aspekti më egoist, ku ajo me këtë luftë ka certifikuar një herë përgjithmonë divorcin mes atyre dy dhe pamundësinë e princit për të. Pra ti thua, është dhe dëshpëruar po dhe gëzuar. I ka të dy faktorët brenda. Zoti Ilias, dashuria është egoiste çan. Nuk pyet. Nuk pyet fare, me çdo çmim duhet ta kesh të dashurin e tënd pranë. Nuk pyet për pasojat e tjera. S'ke çfarë bën? Perl. Hola si. Kares bujeftika ke apon. Pse thon dashuria është e verbër, ajo është shpreha. Pikërisht për këtë se nuk shef asgjë çfarë ndodh vërdall, vetëm do ta kesh pranë dhe kaq me çdo kost. Ore çani po ti edhe dhe grek mo? Jan plasur qytetërime për një grua, për një dashuri, janë bër luftra, jo më një pallat i vogël në Shqipëri. Pra kjo mund të ishte Katrua Troja thot. Kjo mund të ishte Helena e Trojës, kjo vajza që hyri ja, mes. Jo, nuk është, jo. Jo, jo, fillose. Ti do të gjesh nga një, kujtove, ti do të gjesh nga histori, po un po them për dashurinë. Janë prishur mbretërira më të mëdha se Shqipëria. Ti thua dashuria ka qenë shkak asnjëra libi. Patjetër. Është vërtet shkaku. Është i vetmi shkak. I vetmi shkak. Jo, i vetmi shkak. Ka onon de l'amour, po, në emër të dashurisë. I vetmi shkak. Ku mendoj që javës tjetër do kemi prap lajme sepse këta me tani nuk do pushojnë. E di, e di po bëhet në Francë aktualisht. Kalojmë te Erdhëm. E di po bëhet në Francë aktualisht. Për çfarë? Dy. Se aty këto punë të mbretërve, ata i kanë prerë kokën mbretit dhe po, pa ti kusht të bëhet në giotinë. Po, në giotinë. Në shpikur giotinë. Po, dy personazhe. Dy personazhe që ndoshta të rinë nuk i njohin. Alain Delon i shkret që është po bëhet 90 vjeç. Nuk ka vajt 90, është 80 ca, 87-88. Edhe Depardieu, Gerard Depardieu. Gerard Depardieu. Njërin këto të fundit e akuzojnë për agresione seksuale që gjasme ka smonte aktorët atje etj. E ka nxjerrë jashtë loja i shkretën një dramë të papare, kupton? Po janë të egzageruara. Pritani lëvizja mi tur gjithë seksizma të këto. Dhe ky Alain Delon tani i shkreti, që është që mezi flet është keq, ka sëmundje të tmerrshme kështu. Normal është 90 vjeç. Po pra, dhe Alain Delon i shkret tani që po përjeton, aq sa çmundet ai, një dramë të papare publike se të tre fëmijët e tij i madhi që e ka me një grua dhe dy të tjerët që i ka me një grua tjetër, dy djemt janë bërë kundër motrës. Ky ka pikë dobët vajzën, kundër motrës tyre, më thëmë. Pra ka një vajzë dhe dy djemt të likshën po flasës, se të e ka pas dhe shumë fëmijë të tjerë që nuk janë njohur, se ka njohur, po flasë ta që ja i ki njef. Dhe për çështjen e pasurive, vla. Vajzat dhe marrin Zvicër se jeton atje, se thot janë mjekët më të mirë, këta që thonë jo se baba jonë do të ri këtu në afër Parisit në dushi është një fshat atje afër Parisit, një 45 minuta larg, një orë larg, dhe atje tani vlat çdo ditë në media, çdo ditë flitet për këtë gjë. Si flitet për këtë gjë? Zotri, po flasim për mite. Po, po, mite. Ai është mit vlat. Ai nuk është mit francez, ai është mit botror. Dërkomtar, pra. Po, botror, mit botror. E, dhe askush nuk del në media thotë pse futen ju në jetën private të këtyre. Jo, jo, dakor. E kupton, nuk del njerëj kulla, nuk del njerëj të flasin. Do të njëjta gjë me Gina Lollobrigjit në Itali. Çfarë ndodhi? Se nuk i ndjekë italianët. Sepse ajo hyri në sherr me këto pronë, sepse ajo
Vitet e fundit jetonte me një djalë nja 50 vjet më trisë vetë. Dhe familjarët akuzonin që ky u veshjet i merrte pronat, i merrte pasurinë etj. Dhe ky debat vazhdoi në përgjithësi. Kjo punë është kudo. Po sigurisht që emancipimi është kaq i lartë sa që nuk hyn kushtu që të thotë pse merrni me jetën private të. Vetëm se atje ka një gjë vëlla, atje dalin protagonistët flasin në këto vende të tjera, me në këto vende të hapura më ndërish. Po dalin, dalin. Por shumë nuk e di ato, dalin një ditë Elia apo Princi shumull, në media të flasin. Për shembull Hilari Blazi, me që ma kujtove, ish gruaja Francesco Totit, futbollisti të famshëm. Ka bërë një film ndarjen e saj. Për dio do ta kishë vënë titullin plak, apo fare. Ne kishë bërë turin e parë. Shiko, ata edhe ndarjen, jo vetëm që flasin, po e kthejnë në biznes. Edhe vetë ndarjen, pra, më kupton? Për shembull Hilari Blazi, që ishte dashur gruaja Francesco Totit, bëri një film për ndarjen e saj. Dhe një dokumentar në Netflix ku tregonte gjithë ndarjen e saj, si u njofa, si u ndava, si më traktoi, pse më traktoi. Po e kam parë në Netflix. Brillante ishte ajo. Super, super. Pra, dhe fatkeqësinë edhe këtë e kthej në biznes. Ose e bëj libër ose e bëj biznes. I sugjeron Elia si është aktore të bëj një film në Netflix. Po pse jo? Në Netflix nuk e bën dot dosh tamo. Pse? Po një gjë mund ta bëjmë valla, po patjetër valla bëj libra, po nuk e di, këta për shembull, ore Princi për shembull. Ajo e ka bërë një libër kur u bë princesh. Pra është një libër për fëmijë, të cilin e ka botuar ajo dhe tregon rrëfen historinë e vet. Histori, më duket se është historia e Geraldines, po është e bërë nga Elia. E ka shkuar Elia? Po, ashtu është libri. Po sakt sakt. Ka publikuar një libër pra. Në pra, momentin pas martesës. Ah, dakor. Nëse dëgjoj, unë mendoj që do kemi lajme të reja kulla. Kalojmë te lufta. Po po do kalojmë te lufta, po kujdes njerëzit duan të rinë këtu te pallati mbretëror. Te lufta e Tiranës. Megjithatë, ne jemi profesionistë në fund, kanë mbetur edhe gjysmëore. Po, po, prisë ka mandë pas Karmino, zla se duhet kem dërguar këta të makinat e autoademit që ta marrin në shtëpi. Edhe më duhet, vetëm një sekundë, më duhet konfirmoje, ka hipur apo jo, se kam pas Karmino në orën 22:30. A, kam bisedë interesante shumë e Paskalin. Profesorisht. E dua shumë Paskalin, kam pas dhe profesor sakonë, ku kam që student. Ke pasur? Te filologjiku, po, unë isha për frëngjisht dhe në avat sako histori, se se bërim historinë e të frëngjishtës nuk kuptoja fare, po qënë si ka? E dhe të historinë e Francës ndoshtë. Jo, jo, histori më histori shumë, po, po. Ka një merit të jashtëzakonshme të konferencës së Rambujës, Paskal. Një sekond. Presora janë nisur? Kam hequr në makinë dhe jam te libri universitar. Okej, okay, faleminderit profesor, po të pres, po të pres. Po të pres. Je i mah, faleminderit për çfarë. Çao, çao. Autoademi efikas është shumë, ha? Papar janë. Faleminderoj shumë. E, plaset pyetja dytë në ekran, le dio për kullën dhe Iliazajn. Lufta në Ukrainë, tanket franceze në kufi dhe bëhet gati videoti.